A, a ka mo, thash po. Ka ndodhë, thash xhenazën e ka lënë mi dhe, i në tjerë gjalla s'kanë guxu me shti, pa ja pagu hakin, kanë mbledhë katuni pare, ja kem pagu hakin, domethonë, tha me se zgat ma shumë. Pse s'ko ka hoxha musliman? Tha pse s'o baba e, thash jo, për këto ka më kallaj. Thash baba i fal pesë vaktet, po kur shkon mu falë vjen poshtë, ja qet gruja kafen, ja shan gjenin grus, ja shan djemt, më shan mu, se s'kan vjedh gjo asaj. Ha? Çka të ka thonë? Po më ka thonë se unë i kom harxhu krejt paret për qit atdhe. Po. E ka pas qef me bashku pasuni, e unë edhe Maxhuni, dy, ai gazetari edhe unë kur s'kena kontribu, për shpi shumë veç për atdhe. E kështu që ai e kem pengu, the ke, ja ka shajt, ja shaj ke djem, the ke sen zynë këta moma, tha me se zga saj saj s'ko ka musliman. Dy dulën se s'janë musliman. Domethonë? Vllau jem është se në xhami ku jem shku, domethonë, une, që të përlidhëm temën, pse vllau e ka hek dorë prej fesë. Deçani, pse e hekën dorë, se u bon shkas këta me mjekra si i pagujke Beogradi, ka ndodhë, unë jem folë me ta. Pse po folësh, i thosha, ndryshe ti. Theke, për një musliman mirë në Beograd shkoj, po në Beograd e keni kryt ju. Se musliman është krenari me konë musliman i vërtet, se ajo thirr paqe, Ajo thirr dashuri, shurtër shpirtnore është. Po këta na kanë prish neve dhe tani edhe vllau e ka po. Baba nuk o musliman, ata me mjekra ja kanë kredit. E mos masi masi je te familja, domethonë një farë Ismet Smajli që jeton dhe vepron në Amerikë, çka e keni, a keni diçka? Ismet Smajlin e kam djalë të axhës edhe të zak, dyja i bjem nënat i kem çikat mis. Me cili është kontributi i tij se më thanë që është ka Ismet Smajlit Është i jashtëzakonshëm, unë ku jam kon atje, pasuni kanë bo boll, po pasunia ma e madhe është që kanë kap miq të mirë atje në Amerikë. Domethonë njeri i dytë sot që është në Amerikë, i dytë ose i treti, për CIA-n amerikane, inteligjencën amerikane, e ke mik shpije, kumar, ja ka marrë flok djalit vllatina. Po, a? Domethonë po, e kem. E çka e kishe, domethonë, nëse s'gaboj ty edhe presidenti Bill Clinton të ka shpërbly diçka, po? Po, Bill Clintoni na ka shërby, shpërbly të gjithëve neve në New York, kush ka qenë me batalionin e Atlantiku edhe mu më ka shërby, shpërbly, bile po, e kom si dëshmi, e kom dëshmi, e kom e ruj këto, e kom nxjerr për me shpall në emision tonin, po. Kjo, kjo mu ka dhonë mu prej Bill Clintonit, mu shumë ma qit në qafë, më s'prej tërë si Bill Clintoni. Qashtu? Edhe më ka thonë, je heroj i Amerikës, mu edhe krejt Atlantikut. Veç atëherë kur ka shpallë, ke pas kryt ma të vogël. Se... Atëherë kur pas kryt ma të vogël, po sot mu ka rrit, se ky popull ta bo kryt që ka, sa shënik, kështu që nina kënore. Pra, da të vitë për të fuzë. Ismet Smajli, edhe familja jonë, katuni jonë, Familja Smajli, familja Halili, Zenon Halili, këta kanë pas takime me Bill Clintonin në atë kohë. Berat Buzhala, çka lypi more? Berat Buzhala edhe më ardhë është mirë, pa i për mu është... Po dhe? Po më zëtë të mu, Jo, jo, po mos më ndërprej të për shembull, po kallzoj për familjen Halili, edhe familja Krasniqi, Smajl Krasniqi, me Avdi Krasniqin, veç na familja Smajli, domethonë, Ismeti, Halili edhe Krasniqi, na jem domethonë familja e Florim Krasniqit, që ta mm. jonë, Smajl Krasniqi, Avdi Krasniqi. Shkurtimisht, se jena minutat e fundit me Daut Demokun çka të lidhë, burra, ki shoqa? Me Daut Demokun nuk më takon me pas shok, po e kom bo shok me qëkë zojt. Pse, qysh? Se ja vjedhi dijen unë atina. Dijen? Po. E qysh ja ke vjedhë? Daut Demoku ja vjedhi dijen edhe po të kallzoj drejt, e, ai nashta s'ka qef me folë në këtë vërtet, po ai thot, thash bace Daut, pse, pse kështu na ndodhi neve, a ke ti këshilltar i Hashimit e këtyne që s'dite me i dergju. Tha jo, valla po të kallzoj drejt, mu s'ta unë i kom mësu me vjedhë këta. Pse ai kish pas vjedhë i pari, a? Ai kish pas vjedhë i pari, se po jo, a di kur kish pas mësu këto ai? Ha? Se tha im, kum pas takim me Josip Broz Titon në atë vakt në kohën e ish Jugosllavisë, Tha edhe, kur e pytin ata këshilltarët e Titos, i thonë, ça po bojmë me hajnat e Jugosllavisë? Tha, hajnat duhet me përkrah se hajnat e ndërtojnë shtetin. Tha, këta, ju thash, budallës duhet me ja marrë paret, vjedhni që janë në onën sa të mëni, këta ta shty vjedhë, s'ditë më një alkorë, e unë se kum besu, ku për besë. Edhe, këta dha kur vjedhën, vjedhën, edhe që ky shtet që i ndërtu më shpejt shtynë hajna. Se këta hajna moderrum jam, aty e kanë bo. Po tash po m'doket ju ka met fyt se këta i tradhtun. E pse pse ti pi pi Aziz s'ke mujt me vjedh ti sa sot do ta? Unë në mënyrën teme kom vjedh edhe, unë mos ki gajle boll, ma shumë e kom dëmtu familjen teme. I ki ki edhe ti do pare, nuk je bash pa tu. Pa para? Jo, pare kom boll. I poshën, ma herë 20 euro i po të në xhep. Po, po, kom ma shumë. Po, dhe. Po, parja jeme edhe me e madhe është familja, fëmija mi, edhe shoqënia e jeta me juve, kështu që jeni pasunia jemja. Faleminderit. Një mesazh mund për fund, jena kënaq muhabet. Unë të falenderoj shumë që Zoti ke të rujt gjithë që ma ke dhënë mundësinë. A u sa herë dush ti je i mirë se Mesazh ardhur. kisha pas, mesazh kisha Po, pas që mesazh. më thonë momentalisht Po. ti bashkojmë se pa u bashku pushkë pend. Pse nuk dul kërkush me morë përgjegjësi pak, më thonë fal bre diçka po una gabim. Korr hiç kurrkush. A u kupton? Mirë. Albini i poshtër. Sovranitetin Mitrovicë është tre. Gjendja ka ndryshu. Pa ka gjë ma bukur në Skeneraj pas ka pas struktura paralele. Në Skeneraj që tash u hekën që 26 vite, si jena konë zot mi hek struktura paralele. Shka ka diçka të keqe qëtu? Toni, ai tha, hekni veteranët e rrejshëm, pju epi rrogat më të mira. Këta po mënohen përmes e tyne, a, a ka gjë ma gjëna, sot si me thirë UÇK, UÇK në për fushat. UÇK-ja janë fliju, nata nanën u mbyll kapitulli i UÇK-s. Unë nuk u duf me folë sot për UÇK, po du të me folë për sukseset e vendit tem. Jo për UÇK. Kjo turp. Që ku, ku keni, ku ki drejti me, me piskat UÇK? E këta, shka janë këta tjerët? Krejt janë, krejt janë populli jonë, krejt janë pasoni kombëtare. Këtë kena kontribu se Po, cilën mënyrën e krejt vet. jo, po krejt janë pasoni e jona. Pa njerëz nuk jetohet, ky Ja. veni jonë është. E këta duhet mu bashku. Ramushit i kisha thonë, për këtu i kisha thonë një mesazh. Një sukses e ki pas kur konë Rugova gjallë, dytin sukses e ki sot nëse merresh me Albin Kurtin. Se është pend, ti e pushk edhe i qenë procesit përpara. E leni këto furët, Bravo. janë senet vërteta. Faleminderit shumë Mus. E mira Respekt. gjithë, I love you, a më përfundoj? Përfundoj. A të dash me dan, s'po guxoj. S'po guxoj më Ma thonë po më na të dha se mirë. unë kogja ma gojëm ka e pa i ja futi. Kjo është ka Veç inshallah si ai magori A mos ti se pas ke ditë se unë bëj me atë vraj. Veç inshallah si ai magori A huaj mo që ti që thua, e di. Veç edhe një po tham, tash u kthjella me kongën e këtyne Zoti i rujt. U kthjella me këta. Se gjëna ati me të vra, vallai. Vëllai I mirë. shkon me Arash Krasniqi, apo në komë që është me... Po. I shkon me Arash Krasniqi të kënu në Drenicë. Pesë edhe herë. Po. Të kënu në Drenicë, e tha i pëlqeni Drenicake shumë, e kish bas kapuqin e bërë një shall rreth e rreth. Tha fort pak në i ka veroni. Ja bëjshin ata shuj se katolik është. Po ata nuk e kanë kuptu mirë ka katoliki. Kur e ka moshi, tha, hade miq, tha gjëna për ti më konë katolik, mos më koni juni. Faleminderit shumë. E, I love you, E, respekt, trujt I love zoti. you to you. Faleminderit për emisionin, Faleminderit faleminderit Altin për Ajzerit, nga faleminderit publikut. E, Natën e inshallah. mirë, kaq ishte për sonte shihemi javë tjetër. Natën e mirë. Natën e mirë, E Bler. kush